الدنيا هي في يديه الدنيا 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 لمن هي في يديه الدنيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. E falenderojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavat dhe selame pa ndërprerje me të dashurit ton Muhammed Aleyhisselam. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar vëllezër dhe motra, po takohemi në vazhdim e porosive tona në kuadër të serialit ton Mos u pikëllo buzëqesh jetës. Porosia e radhës është mos e lejo veten të jesh në fusnot. Disa njerëz, për fat të keq, i kanë leju vetvetes së tyre që statusi i tyre në shoqëri të jetë i parëndësishëm. Mu ashtu sikurse fusnota. Ne e kemi pa kur e lexojmë ndonjë libër, trallën ata të cilët e hudhin synin në fusnot, se fusnota është në pjesën e poshtme të librit. Dhe njerëzit pritojnë me i lëshu sytë të poshtë dhe me shequ. Dhe në thotë, fusnota është një simbolik që ne, kur porosia ka të bëj, ajo porosia, mesazhi porosish është që ne nuk duhet të lejojmë të jemi të parëndësishëm si kur fusnota. Se fusnota nuk ka ndonjë rëndësi të madhe. Andaj, mos e lejo veten të jesh në fusnotë, të jesh i parëndësishëm në vendin ku jeton, në shoqërinë ku jeton, në xhamin ku falësh, në atë xhamat ku qëndron. Ti duhesh të jesh aktiv, ti duhesh të jesh i rëndësishëm, ti si qytetar i qytetit, si qytetar i shtetit tën, duhesh të jesh i zëshëm, zërit duhet të dëgjohet, duhet të jesh faktor. Kështu janë muslimanët e vërtet. Për ato Aliu radiallahu anhu thot, qimetul mar'i ma yuhsin. Vlera e një njeriut është çfarë ai njeri din të bën. Nëse don me ditë vlerën e një njeriut, cila është vlera e tij, atëherë ti ke me e kuptu vlerën e tij nga ajo se çfarë din me bu ai. Çfarë shkon për dorë atina? Për çfarë është i Zoti ai? Kur këtë e kupton, atëherë ja din vlerën njeriut. Andaj nga kjo fjalë e Aliut radiallahu anhu ne mësojmë se muslimoni nuk duhet të lejon që statusi i tij të jetë i parëndësishëm në vendin ku jeton. Nuk duhet të jeton pa qëllim dhe objektiv në jetën e tij. Nuk duhet të mos veproj dhe të mos bëj vepra të mira në këtë botë dhe gjithsesi të investon për ahiretin e tij. Muslimoni nuk duhet të lejojë që koha e tij të ikë kot. Muslimoni nuk është impotent. Muslimoni nuk është pasiv. Muslimoni nuk duhet të lejoj që tjetë dembel e të e prek apatia, plogështia. Muslimoni nuk duhet të lejoj që tjetën i përgjumur, si kurse ai gjumashi i cili është i mësuar vetëm që ta kalon kohën në gjumë dhe kur zjohet nga gjumi është i përgjumur. Muslimoni duhet tjetë aktiv, duhet tjetë aksionar, se ne jemi ummeti i aksionit. Për ato Omeri radiallahu anhu e ka kuptu shumë mirë këtë çështje dhe e ka luftu dembelin, e ka luftu pasivitetin, apo po du me e përdor një shprehje të vjetër që e përdorin pleqet ton, e ka luftu batallëkun. Omeri nuk ka pranu që në shoqërinë e tij të ketë njerëz batalla. Batall është ai njeri i padobishëm. Njeri u i cilin kësht i dobishëm, i thuhet njeri batal. Një dit, Omeri radiallahu anhu, kjo term mundet me e pas edhe kuptimin të papunësis, kur njerëzit janë dembela dhe nuk kërkojnë pun. Një dit, Omeri radiallahu anhu, e kështë e pa një djalë të ri i cili vazhdimisht të rinte në gjami dhe nuk kërkon të pun. Dhe bënte ibadet në gjami dhe e kështë e pytur Omeri radiallahu anhu, pse ti qëndron tërkohën në gjami? Pse nuk kërkon me punu?
dhe e kishte detyru Omeri këtë djalosh me e dal nga xhamia. E kishte nxjerr prej xhamis dhe i kishte thonë del dhe kërkoje riskun. Mos qëndro batall. Mos qëndro i padobishëm. Dhe duke dalur nga xhamia i nervozuar kishte thonë Omeri radiallahu anhu, inna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Mos pritni që prej qellit me ra ari dhe argjend. Ari dhe argjenti nuk vjen prej qellit. Mirë po, risku duhet të kërkohet. Andaj Omeri më smiri e ka praktiku, këtë në jetën e tij të përditshme kur ka qenë shumë aktiv. Omeri radiallahu anhu shumë pak natën ka fjet. Dhe kur i kanë thonë shumë pak po flan, Omeri radiallahu anhu e ka thonë fjalën e tij të njohur: "Law nimtu al-layla kullahu da'at nafsi." Nëse tër natën flaj, atëherë e kom humb shpirtin tim, se duhet me fal namaz për Allahun dhe duhet më përgatit dhe më shqiu për mungesat e popullit tim. "Walaw nimtu an-nahara kullahu," nëse flaj gjatë tër ditës, atëherë kom e humb popullin tim, se un jam pris, jam lider. Dhe unë nuk më lejohet mu që të lejoj të më shkon koha dhe të tregojmë neglijent e shoqëria im dhe popull im që mu më kanë besu dhe më kanë qitë para, që unë ata t'i pri, ata unë t'i trathëj duke kërku komoditetin tim dhe duke ushtri në përzyre komode me air condition, duke vëzitur vetura luksoze e të mos preokupohem unë me halët e popullit tim. Kështu Omeri radiallahu anhu e ka kuptu përgjithsinë e tij në jetën e kësaj bote. Andaj Omeri radiallahu anhu edhe kur u ka folur shokëve dhe sahabeve i ka nxit që ata punojnë, që ata të angazhohen duke thënë shiqoni kufarët, shiqoni të pafet Kurajsh si përpjeken dhe si angazhohen dhe si e kërkojnë riskun dhe si punojnë dhe të bojnë pasuri, ne muslimanët duhet jemi parsor nga se ne jemi ummeti i punës, thotë Allahu të barë këva tala për me e përfundu këtë porosi në surën Zuhruf, ajetin 72, wa tilka al gjennetu lëti u rithtu muha bima kuntum të amelun. Ja, këta janë gjennetet e juja që ju i keni trashëgu prej Zotit tuaj bima kuntum të amelun, dhe ju keni ardhë deri të gjennetet e Allahut për shkak të veprave tua. Dën thot edhe xheneti nuk mund të fitohet belesh. Edhe xheneti nuk mund të fitohet kot pa punu, pa bë vepra të mira. Pikërisht veprat e mira inshallahu taala me mirësitë dhe mëshirën e Allahut neve do të na afrojnë të xhenetit. Andaj mos lejo në jetën tënde me qenë në fusnot, mirë po bën përpjekje që të jesh i rëndësishëm në vendin ku jeton, në vendin ku punon dhe vendit dhe shtetit që i takon. Deri në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. فإما أن أخلد في نعيم